Tregun e ndërtimit shqiptar me eksperiencë 25 vjeçare, me objekte të ndërtuara sipas standardeve më të larta që shtrihen në të gjithë Shqipërinë. Prezanton kompleksin rezidencial turistik Delfin Resort në Shëngjin, Kume, në vit të parë pranë tetit. I konceptuar si një resort turistik me 5 yje, ofron më shumë se një apartament. Ju ofron mundësinë për të investuar në një projekt dinjitos me plan menaxhimi të zgjuar, që shlyen investimin tuaj brenda 12 viteve. Investoni në një apartament duke mos bërë asgjë tjetër dhe përfitoni deri në 6.881 euro në vit nga administrimi i garantuar i këtij kompleksi. Na kontaktoni në 067 60 515. Delfin Resort. Një investim i zgjuar pranë tetit. Mirëmbrëma, po takohemi edhe sot, pikërisht në javën e parë të muajit të 5 të vitit të majit. 5 maj. Me një përshëndetje pikërisht për një nga kurbini, 20 vjeç, Enklend Kaçi, ka dalë kampion e Europë në bilardo me 8 gur, duke mundur të gjithë rivalët e Evropës në Evropianin që po zhvillohet në Treviso të Italisë. Ky djalosh ka një arritje në grupmosha të ndryshme për të ardhur te titulli i lartë i kampionit e Europës në bilardo. Ndërkohë këtë javë ne ishim në Tuzë, ku takuam një njëri të mrekullushëm, të jashtëzakonshëm, pa frikë pa e them, mbi ministrin apo ministren e kulturës. A i bën një punë të jashtëzakonshme, është qela për Shtjefën Ivezaj, i cili ka një muze privat, po ka që ka një vlerë mbar shqiptare, luma i që shkon e shikon, dhe mjera i që nuk e respekton dhe vlerëson. Ndërkohë një përshëndetje të veçantë, regjia më nxjerr fotografinë, është një skuadër e re në një turne që U12-a e Akademisë Vllaznia dhe U14-a për kësaj akademie ka bërë pikërisht në Selanik. Regjia më nxjerr fotografinë e parë, është formacioni me trajner Altin Gjajysën, që ka fituar këtë turne me 11 metrësh duke mundur moshatarët jo pak po të CSKA-s së Moskës. Nërsa U14-a me trajner Deniz Mijanin u mbet në finale dhe veçanta është se edhe futbollistët e kësaj grupmoshe janë nga më të mirët e turneut. Fillojmë pa humbur kohë, pikërisht me opinionistin ton në studio Endri Çinarin. Kjo grupmosh, kjo akademi. Premton? Tjetër që premton Akademia Vllaznia, duket nga rezultatet e këtij turneu miqësor që u zhvillua në Greqi gjatë këtyre ditëve, ku ka marrë pjesë shumë ekipe cilësore dhe me bashkëmoshatarët e tyre duket se diferencat nuk kanë ekzistuar në këtë turne, ku vetë mosha U12 është shpallur kampion, ndërsa ajo U14 nën kampion. Premton Vllaznia, ka premtuar gjithë këto vite me element të sjellur vazhdimisht për futbollin shqiptar, por nuk po shfrytëzojnë ashtu siç duhet këto element që vetë akademia jonë i përvon. Janë shëmuj nga jeta si në politikë, në ekonominë e në përgjithshme. Kemi pasat, kemi dhe realisht jetën tonë. Në misione kaluar në theksuan, për shumë, një nga arritet më të mëdhaja të Walter Fushës, ishte krijoj akademin. Sot, kjo ka ngelur fasat, se po mendohet për të marrë akademinë, se gjithë tani futbolli në Shkodër i ka ngelur një qytetar i turk që është drejtori teknik i Vllaznisë. Dhe nuk kam dëgjuar ndonjëherë që këto emra pak nga pak të plotësojnë Vllaznin e Madhe. Nuk mendoj se akademia vetë si akademi është fasadë, pasi rezultatet flasin për arritje shkëlqyera, ku sërish sot U19 u shpall kampion për grupin e Veriut, dhe do luaj play-offet për shpallën kampion në gjithë Shqipërinë. U17 nuk është se ka njohur rezultatet shkëlqyera këtë vit siç kemi mësuar, por është aty në vendin e tretë. Pastaj nuk mund ta quaj, por jo bashkëpunim midis akademisë dhe ekipit të parë të Vllaznisë. Kjo do jetë tema, ju e shikoni në ekran apo e shfrytëzojnë
Akademin Vllaznia. Endrimi më mirë se erdhe. Drejtori i drejtohme Fatmir Lugjit, koordinatori YMCA-s Albania. Akademin, po e shfrytëzojmë? Edhe po e shfrytëzojmë, edhe nuk po dina me shfrytëzojmë. Akademia e Vllaznisë sot është një institucion i kompletuar, me gjitha parametrat e një akademie, por problemi është tek menaxhimi dhe drejtimi. Me sa po kuptohet, dhe si pas eksperiencën deri tanishme, ka rezerva për elementin e ri, dhe në akademi ka shumë talente, ka shumë element të cilet ekipi parë i Vllaznisë duhet t'i afroj në ekipin e parë. Por, duhet kemi edhe diçka parasysh, se në Shkodër nuk është vetëm Akademia Vllaznia që po diskutojmë, janë disa akademi. Prandaj, ashtu se si e përcaktove ti, drejtori teknik, administratori, gjithë stafi teknik, duhet të sjellin kokën, dhe më thonë, edhe nga talentet e akademive tjera që janë në Shkodër, një redikësionin në Shkodërs. Kjo është primare. Po, kjo është mendimi jonë subjektiv, në diskutojmë për akademin, po i quaj tani shtetërore, që e filloj një privat Walter Fusha dhe vazhdojnë pikërisht presidentja e Vllaznisë që është kryetari e bashkisë. Ato të tjerat, dhe si kur mos t'i shofi fare, ne diskutojmë për Akademin Vllaznia, kjo është tema e këti emisioni. Se si do të kombinoj Akademit e tjera me Akademin Vllaznia, do jetë një tem e veçantë. Falenderoj që je sot me ne. Ndërkohë drejtohem Ferdinand Jakut me të vetmin qëllim, që kam vure gjatë gjithë jetës tënde edhe të ekipi i pari futbolit femre ju Bandanja, ju keni fjallën edukim. Ju pa qëllim, ju ndërpret pak kampionatin, disa ditë, sepse udhëtuat në Italië, regjia më nxjerr fotografit në një turne, që ekipi juaj i vajzave, duke futur në kuadrin edukimit, zhvilloj. Shikojmë fotografit, reale, po? Një mama ju. Në fakt, shumë emocion për një këtë foto, këtë pamje, pasi unë do të falënderoj bashkëpunëtor që më mundësuan dhe këtë udhtim, një person që më mundësoi një pjesë të financave, Gendjan Babani, pra bashkëpunëtor të Atletikut, Elton Bungaja, dhe trajnerin e kombëtarës së futbollit femrave, portierëve Elis Legata, duhet të falenderoj dhe vajzat për mënyrën se si ato u përshtatin, pasi në vërtet po flasim, diskutojmë për akademi, po flasim, po diskutojmë për sportista elitar, por është primare, mendoj unë, si për çdo njeri, për çdo familje është edukimi. Pra, përveç se të edukojmë në jetën e përgjithshme këto fëmijë, të edukojmë dhe në aspektin sportiv. Në Itali ne pamë një organizim, në fakt që Shkodrës dhe Shqipërisë që mungën. Po them Shkodrës, pasi dikur e kena diskutuar dhe herë tjera në të gjitha shkollat ku është baza themeli edukimit të një vendi, mungojnë infrastruktura sportive. Unë du të përgëzoj bashkin, po e them pa në i kru, pasi në Gurë të Zi, në zonë kohën ashtu, ka fillu të nërtoj një infrastrukturë sportive, një tip kompleksit, dhe po kështu do të vazhdoj në gjitha shkohët për të arritur atë që ne kemi shumë nevoj, këj vend ka shumë nevoj, edukimin njërzor dhe sportiv. Me kemi të së parë, le të prejkim pak, le të cekim pak edhe futbolin e femrave, dhe je përshkrim drejt fundit, dhe dihet që ekipi i Vllaznisë për femna është pothuajse kampion, absolut, por ka një regull treshi i veçanë, ma the pak se të ishim në emision. Për shumë më në fund, kundështarja më aftë e Vllaznisë, Kino Studio, vajzat e Kino Studios, që pretendonin të ishin rival të Vllaznisë, u mundën nga Apollonia. Ndërkohë Termi, ma trego pak. Atëherë, ekipin e Termit në transfert, me ekipin Termit ne fituam 2001. Termi mund Apollonin. Kino Studia mund Termin. Apollonia mund, më falni. Apollonia mund Kino Studion. Me që se futbolin për si i ka ato të papritë në vete, a që me tepër të
tek futbolli femrave, por do të dalim të një ndeshje që më ka emocionu shumë, falni, ndeshja pa e dy ditve, ndeshja djeshme, me Ajaxin, me ku unë edhe edhistohë dhe me Benin, me presidentin Ajaxin, një ndeshje shumë e bukur, shumë e veçantë, me rivalitet, dhe me një ndeshje me shumë përqafime më randë. Kjo për mua është mesazhi më rëndësishëm. Gjithë një mësuazën e edukimit, kulturës. Misere dhe Ferdinand Jaku i dregon edhe Arben Averit, president i Akademis Ajax, ku Ajaxi, provimin e fundit, tas par Ajaxin Real, i e ka pikërisht të mërkurën për të qenë apo jo në finale. Duhet të kaloj Tottenham. Pa tjetër, Ajaxi në këte takim është i avantazhuar. Kujtojmë që ka bo ndeshje shumë të mirë edhe ka tregu që ndryshmërinë rezultate dhe kjo është e rëndësishme. Shpresojmë që ta finalizojnë me sukses dhe Ajaxi të jetë finalist i... Dhe Ajaxi nuk erdhi dhe pa një natë, një ndrej natë vere, po është një pun vjeçare të Akademisë Ajax. Absolutisht. Një lloj imitimi bëni ju të Akademia juaj. Absolutisht që puna fillon të Akademia. Dhe ne kemi folë edhe radhën tjetër në studio, aty duhet fillojnë një klub i cili nuk bazohet të Akademia, di vetëm të shpenzoj, nuk di të nërtoj, dhe do të ketë shumë të vështirë të ardhmen pa një akademi solide. Nëse bëhet fjalë për ekipin e Vllaznisë, ai duhet ta shfrytëzojnë akademinë, të cilën ju e that pak më përpara, e ngriti Walter Fusha dhe kjo është diferenca, domethënë, sepse ai shikonte që e ardhmja duhet të fillojë nga akademia dhe baza aty thillet, themelet aty ndërtohen. Dhe unë thash herën tjetër që filozofia duhet të fillojë e lojës, pra duhet sepse gjithçka udhëhiqet nga filozofia, pra nuk mund të bëhet ndryshe. Duhet të fillojnë pikërisht nga akademia deri tek ekipi i parë. Dhe nëse bëhet fjalë për të ardhmen e Vllaznisë, gjithmonë duhet të kena parasysh dy elementet emergjente. E para është privatizimi dhe e dyta është bazat akademia. Mendon, si një fjali të parë, akademia është thjesht një fasad, kemi akademi për hir të akademisë, apo do të jetë realisht në syrin e atyre që drejtojnë? Nuk janë të përjetëshëm provizor Vllaznia e Madhe. Deri tash Vllaznia ka tregu modelin e parë, pra që nuk di të ndërtoj, di vetëm të shpenzoj. Ne kemi... Është fjala për ekipin e parë? Për komplet e klubin Vllaznia, sepse, si që thash, nuk bazohet të akademia vetë, nuk shfrytëzohet akademia vetë, dhe nërko vetëm investohet e ekipi i parë, pa në një rezultat për te 7 viteve që e prekin. Arben Averi, mirëseardhë dhe sot në emision, Gjevdeta Mulim i Mbrëmë, biznesmen, një nga donatorët e mirë të Vllaznisë. Pas pak do të kemi dhe një lidhje të drejtë për drejtë me Kavajin, me kolegun tonë, për ta treguar pikërisht ju dhe kolegët tuaj me Walter Fushën arritët sukseset e fundit të Vllaznisë bashkiake sot. Si shikoni Amuli pikërisht, apo shfrytëzojmë akademinë, dhe po flasim për ndërtimin e një vllaznie superiore, por unë nuk shoh në diskutim për talentet e akademisë. Për sa i përket akademisë sportit të Vllaznia, për mendimin tim akademia për në Shqipëri ka notën 10 për mënyrën se si funksionon. Kjo për mendimin tim nuk ka meritet e veta, kena diskutojmë shpesh. Shkodra është fidanishte për jo vetëm për ekipin e futbollit, por për shumë sporte. Siç ka kanë gjithmonë në shumë vite, ka nxjerr në shumë sporte, ka nxjerr kampiona, ka nxjerr futbollistë në më të mirë të pa diskutim të Shqipërisë edhe të gjitha kohërave. Por akademia, edhe unë jam me mendimin e Benit në shumë pika, nuk është se po e shfrytëzojmë siç duhet, edhe të kolegëve të tjerë që i folën përpara. Na kena një diçka e fillojmë shumë mirë me fëmijët, deri te ekipi i trive. Te ekipi i trive, aty nuk e di, aty o është mungesa, tash këtu, ma shumë nështë, mund t'ja vem nështë,
Nështë edhe aktivitetit mund t'i vem në i fej, se edhe vetë aktivitetet e të nërpritin në ta mosha, por dhe në atë moshë në shkojmë perfekt. Për me në parë, dy ekipit e vlasnisi kanë marë pjesë në një aktivitet misor në Selanik. Unë faktikisht i kam njekë, prej lërgi kam njekë, por donat i kam pas prej ofër, se mi kanë njësë në eshjet të filmume dhe i kam pa, si tu të 14, si tu 12, Atje difturën, për imën ishin takime misore, por këta fëmi difturën se këta janë, po për jashtim janë fëmi të matë mirë të këtyne aktiviteteve. U dëmëllet a doli kampion atje në atë turne misore, kurse me penalti, edhe u katërmëllet a doli në finale, por u eliminu me penalti. Kështu si për mu të dy ekipet janë kampiona, dhe më thonë, ekipet akademis për mu premtojnë shumë, po për jashtim. Kështu që shpesha kam diskutu, e diskutoj, këtu përmend, nështë janë nda me tri liga, superiorja, aja edhe bëja, por përmendimin tem, këta mosha trive, normal si ju djeget edhe mosha, janë pak sportisa si përfundojnë në superiore, nështë aty mund tjenë, si janë në superiore të ekipit trive, mund tjenë nështë 25 sportisa, dhe në 30 sportisa, si janë të aktivizum, Mje por nuk përfundojnë në superiore, këta përfundojnë në kategoritë e dyta, mje por aty përmendimin tem nuk janë nivellet si duhet, edhe këta përfundimisht marojnë edhe nërpritjet anë ratune këtë piesë. Unë faktikisht e kam kërku disa herë, si të rinjallat edhe herë ekipi shpresa. Ma mje tjenë një ekip shpresa, se sa tjenë kategoritë dyta, e të treta, se nuk ka për mua është të jeshtë konkurenca. Edhe këta sportista, prapë thëmë, Shkodra, ka afsi, jo një ekip, po dy edhe tre ekipe të kënë në superiorën e trive. Por mos përfonojnë në asë një, në ekipin e parë, për mua kja është një defekti malë, edhe na duhet, po atjetër, duhet në rojmë strategi edhe të bazona të sportista që përdojnë Shkodra. Dhe ne për i bijem që kani tani, që po e ndërtojmë vlaznin e superiorës, Por mendimet e nga më të ndryshmet, ne diskutojmë se gjithë se cili dhe gjithë ata që kanë të dëshirë, ju shikoni një numër, më ndërgoni mesazh për temën. Ndërko po për i lidhjen, regjia më bënë shenjë, po e kuptova, lidhjen me Fatmir e Ficën për të na folur sot për atë që krijoi akademin për një nga donatorët më të suksesëm për biznesmenin Walter Fushaj. Fatmir, mi mbrëma, ju dëgjoj. Ju përshëndes dhe ju uroj suksese ju dhe të ftuarve tuaj dhe natyrisht vllaznisë së madhe me historinë e saj një shekullore tashmë 100 vjeçare duke qenë dhe festuar rikthimin në elitën e futbollit shqiptar. Madje sonte do të flasim pikërisht për një njeri që e ka mbajtur në nivele të larta vllaznin në kohën që e ka drejtuar si president. Bëhet fjalë për Walter Fushajn, i cili sa po e ka marrë vllaznin në sezonin 2008-2009, e ka shpallur atë brenda këti sezoni fituese të kupës Shqipërisë. Pra në një herë ka shkuar tek suksesi. Por të mos harojmë se po në këtë sezon 2008-2009, në të parin debutim si president, vllaznia u rëndit nën kampione e Shqipërisë në kampionatin elitar shqiptar. Gjithashtu, duhet thënë se në periudhën 2008-2009, deri në sezonin 2013-2014, kur skuadra shkodrane mbijetoi në fal një ndeshje shumë decizive në Kavaj me Besën, barazuar 0-0, çuditërisht shkodranët janë treguar në thojza hakmarës për të japëtoruar fajet e asaj mbijetese të shkëlqyrër që bëri Karshini Bese që vuante në atë kohë, por që Walter Fusha arriti të shpëtoj vllaznin dhe në kategorinë e dytë të binte Besa. Me gjitha të, u hakmorën, në thojza me Walter Fushajn, dhe skuadrën nga ky sezon dhe deri sot e kam bajtur me donacione modeste, shumë modeste do të theksoja, bashkia i qytetit Shkodrës, e cila sikur se gjitho bashki tjetër që është e angazhuar me futbolin, ka mira, për të më thonë, 10.000 halve tjera për gjithur, dhe futbolin, do të thoja, nuk e ka kur, dhe zdo ta këtë kura si loj bashkije në plan të parë. Ndaj dhe jo vetëm në Shkodër, por unë do të thoja në zdo bashki të Shqipërisë dhe kudo tjetër, mbajtja ose mbijetesa e futbolit kalon në përmjet fijeve të labirintit, në përmjet shkallëve të mëdha të vështërsisë.
Por të mos e ngatrem temën ton, Walter Fushaj, pas 2008-2009, kur doli nën kampion dhe fituesi i kupës në drejtimin e vllaznisë si president, së bashku me një partner shumë serios, si që është zoti Gjevdet Amulli, që ka dhënë dhe ai një kontribut të shkëlqyer në ato harmonizim perfekt që ka patur me zotin Fushaj, në lidhje me gjithçka i është dashur futbollit Shkodran për thuajse një dekadë. Në 2009-2010, vendi 6, 2010-2011, vendi 3 në kampionat, pra përsëri vllaznia, brenda një 3 vjeçari i rikthehet në atë që quhet zona e podiumit. Për të mos harruar, ndeshjet e shkëlqyera zhvilluar në Kupat e Evropës, kualifikimin me skuadrën malteze Birkirkara, 0-1, fitore në Malt dhe 1-1 në Shkodër. Ndeshjet e mëdha do t'i quaja me fund të Zvicrës 0-0 dhe 1-1, për të shkuar të kajon ndeshje me Napolin, kur e drejtonte ai që sot është trajneri kombëtares Shqipërisë, Edi Reja. Për para se të vinte si trajneri kombëtares, Edi Reja, madje edhe pragun e ardhjes, e festoj me ndeshje në Shkodër, para se të bënte trajneri kombëtares Shqipërisë, si që është aktualisht në detyrë i emruar pak kohë më parë. Ndërkot duhet thënë se në 2011-2012, Vllaznia u rendite shtata, në 2012-2013 në vendin e 6, në 2013-2014 në vendin e 8, duke shpëtuar me një ndeshje thuajse finale ndaj Besës në Kavaj 0-0. 242 ndeshje ka drejtuar Vllaznin presidenca me në krye Walter Fushaj. Ndërkohë, më falni, 242 pikë ka marrë në 184 ndeshje, të zhvilluar në periudhën e Walter Fushaj, vllaznia e Shkodrës. Golevarazhi 193 me 160, pra 33 gola plus, ndërkohë që ka 70 fitore, 32 barazime dhe 49 humbje. Ajo që duhet veçuar për Walter Fushaj është koordinimi dhe bashkëpunimi edhe me partner të tjerë dashamirës të futbollit Shkodran. Çka e kishte bërë mirë dhe shumë mirë para ardhësi i zotit Fushaj, i ndjeri Miftar Qela që pati hedhur bazat të shëndetshme, fuqizimi dhe sponsorizimi për futbolin Shkodran. Ndërkohë që me Walter Fushajn, unë mendoj se rikthimi i vllaznis në elitën e futbolit shqiptar për të luajtur sezonin e ardhshëm 2019-2020 në elit, është për të mos thënë ftesa publike që Walter Fushaj të rikthehet në krye të skuadrës Shkodrane, nëse Shkodranët duan vërtet një futboll elitar të mirë, cilësor dhe natyrisht në nivellet më të mira që ka përfaqësuar pionerja e futbollit shqiptar që është vllaznia e Shkodrës. Ndaj ju, të paktën unë mendoj si njohës i vjetër i futbollit në 40 vitet kontributet mia si komentator, gazetar dhe statistikien, përveç dhënave që thash për Walter Fushaj, natyrisht edhe për njerëz të tjerë që kanë punuar me shpirt për futbollin Shkodran, është ky momenti ndoshta për të më thënë jemi ca të vënuar, po më mirë vonë se kur, Walter Fusha i duhet Shkodrës, i duhet futbollit Shkodran. Ky është mendimi jo subjektiv, Fatmir, falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe kalojmë në pak publicitet për të kthyer në studio për këtë temë. A shfrytëzojmë Akademinë Vllaznia, detyrimisht lidhet me atë që quhet privatizim, që quhet subjektiv dhe kush duhet jetë presidenti i Vllaznisë, këto i takon të ardhmes publicitet. Unique SHPK, kompani lider në tregun e ndërtimit shqiptar me eksperiencë 25 vjeçare, me objekte të ndërtuara sipas standardeve më të larta që shtrihen në të gjithë Shqipërinë. Prezanton kompleksin rezidencial turistik Delfin Resort në Shëngjin, Kune, në vit të parë prantetit. I konceptuar si një resort turistik me 5 yje, ofron më shumë se një apartament. Ju ofron mundësin për të investuar në një projekt dinjitos me plan menaxhimi të zgjuar, që shlyen investimin tuaj brenda 12 viteve.
Investoni në një apartament duke mos bërë asgjë tjetër dhe përfitoni deri në 6.881 euro në vit nga administrimi i garantuar i këtij kompleksi. Na kontaktoni në 067 60 515. Delfin Resort, një investim i zgjuar për antetit. Mendimet janë ka më të ndryshme, kthehemi në studio, mas një minutazhi promocional pikërisht publicitetit. Tham një emër, dashje pa dashje, dhe më thëmë fillojnë, kush duhet jetë privati, kush duhet jenë privatët, kush duhet zgjidhet presidenti, se cili ka mendimin e vetë? Averi. Natyrisht që të tana këto kërkoj një përgjigje. Ne kemi thënë vazhdimisht që kjo përgjigje është ka arë në momenti edhe është bë emergjente. Përsa i përket në vind të asaj që Zoti Efica tha për akademin, dhe më thonë, me pikërisht merita e Valter Fushës është kjo, sepse në që se ne krasoj me curin e vllaznisë privat, e kishte Myftar Çela, e kishte Agron Çela, e mori Valter Fusha, dhe të tre ishin suksesshëm. Pra ne kemi një histori suksesit, me një vllazni të drejtuar nga privati, dhe kemi një histori e cila për mendimin tim është dështimit me një vllazni të drejtuar nga Bashkia Shkodër. Vetëm të saktësuar, e veçanta, se ishte bashkimi i bën fuqin, domethënë nuk ishte vetëm, ishte Çela, Amuli. Absolutisht, absolutisht. Pra ishte, un kur them privat, unë mora analizën vetëm nga emra konkret, por natyrisht që kanë qenë një grup emra është biznesmen dhe ne i kemi falenderuar vazhdimisht në studio. Dhe pra, diferenca është krejt e dukshme, është krejt e qartë. Ndryshimi që soli Zoti Fushaj, i ishte pikërisht akademia vllaznia. Pra, ai mendoi si privat dhe kështu mendojnë privatet, duhet bazohet, një investim duhet hedhur me baza. Dhe baza një ekipit, baza një klubit është akademia. Aty fillon gjithçka, derisa ti ndërton majën, që është ekipi i parë, pra klubi aty ku ti pritet që më dhanë rezultatet. Dhe pikërisht diferenca ishte kjo. Në të kundërt, ne kemi sot një situatë të cilën, ne kemi një ekip të parë i cili organizohet me lojtarë kryesisht të ardhur, të huaj, dhe ka një shkputje totale me akademin e cila sjell deri në moshën 19 vjeçare. Dhe pastaj ne kemi djem të cilët janë me të vërtetë të talentuar, që nuk din ku të përplasen mas kësaj moshe. Dhe me drejt, Zoti Amuli thotë që për mendimin tim mund jetë U21, dhe më thonë një opcion për të viju lidhjen me ekipin e parë. Përse i përgjët së e temë, mendoj se bashkëpunimi vaznis me akademin ka qaluar sidomos në dy vitet e fundit, ku si në sezonin e kaluar ashtu në këtë sezon, nuk është se afrua ndo njëri, i fundi që i u afrua në ekip ishte Pusi, por edhe i si kur u shduk në thojza me kalimin e javëve, pas që shënoj gole dhe kunder lushes në Super League vitin e kaluar. Së fund mi u afrua dhe portieri Çarri, por në një rast emergjent ku Vaznia nuk ishte asë një prej portierve, dy portierve Selima dhe Sherri, dhe u afrua. Se të mos e shfrytëzojnë këta djemë të rinj, që janë kampion për disa vitesh, tek ekipi i parë, sidomos në këtë pjesë ku sezoni është zgjidhur, dhe në fund duhet ta përdojë një shpreh ndoshta të rëndom, që mbyllet goja gjithve për të vërtetuar vlerat nëse këta djemë janë për vllazin ose jo, pasi ku nuk e vërteton, nuk e hedh në fush, normalisht se gjithë do flasin sepse nuk i dha shansi kurrë. Pëlqen më thonë edhe diçka tjetër për me gjithmonë për me bë diferencë në një vllazni të menaxhuar nga një privat ose një nga një grup privatësh me bashkinë. Ne e kemi thënë edhe më përpara, por ka qenë viti i fundit kur e kishte Valter Fusha në atë kohë kur vllaznia arkëtonte në arkat e klubit 500.000 euro nga shitja e lojtarëve të akademisë Vajushi e Merall, dhe ne kemi 7 vite, domethënë, më të tejshme në të cilën arkëtimet thuaj se janë barabarta. Janë vetëm 60.000 euro. 60.000 euro. Tashin apo po diskutojmë dhe po përsërisim ato që kena thënë dhe që po themi dhe tashin në studio. Preku shumë mirë Beni është edhe në profesionin e tij pjesa financiare. Pra, të ardhurat e vllaznis nga akademia. Pra këto talenta që ne po diskutojmë po hidhen në treg ose
në thojza, po shiten me vlera financiare shumë të ulta, ndërkohë që vlera tyne me kalimin e ditëve, jo të viteve, po rritet, si që është guri apo dikush tjetër. Pra, për mu mungon, për mendimin tim, mungon koordinimi, pra bashkoordinimi me vllaznin e madhe, me akademin, dhe menaxhimi i mirë i këtyre talenteve. Unë nuk them që vllaznia, pra duke patur parasysh që unë 19-ta kampionë absolute të sa vite, dhe të gjithë të tu 19 të jenë tek vllaznia e madhe, por pse jo mos jetë një pjesë e mirë dhe të jepet mundësia që ato të tregojnë atë talentin e tyre tek vllaznia e madhe. Ka një problem shumë të madh vllaznia me menaxhimin nga bashkia në aspektin e transferimit lojtarëve. Një problem shumë i madh. Natyrisht që reflektohet edhe në vlerën e këtyre viteve. Nëse bashkia, vllaznia e menaxhimit nga bashkia sot do me transferu një lojtar, problemi numër një është vlera. Unë mund t'jap këtu me 10 raste lojtarësh të cilët pengohen nga klubi për të transferu jashtë, me pretekstin sepse duhet arktuar një shumë caktume për... Po ne e dim krejt mirë, dhe më thonë që nuk është e letë transferosh lojtarë dhe me shumë caktume, sepse ekipet e tjera nuk janë gatshëm... Lutem ta marrë si ide. Edhe në rast se mund të ketë negociata, një vllazni e drejtume nga bashkia, me njëherë administratoria kush përfshihet, do të paragjykohet se e ka dhënë lirë ose e ka dhënë shtrejt, sepse i tillë është sistemi shtetënor ose publik i menaxhimit një klubi. Kurse një privat nuk flet. Faktikisht, te kja si thu ti Benikja është një diçka, ti ke vënë emrin e klubit tanë privat, i ke vënë emrin një emën të madh. Ke vënë një emën të madh, Ajaxi. Ajaxi për mua po diskutim me shkolla më mirë në botë. Atëherë, Ajaxi. Kam vënë emën më të madh se sa Ajaxi. M'fal. Kam vënë emën më të madh se sa Ajaxi, kam vënë shkolla shqiptare Ajaxi. M'fal. Emri Ajaxi mund të vëmë gjithë sa Ajaxi. Shkolla më e lartë në botë e Ajaxi. Atëherë, mesi ti ke vënë atë emën, patëm diçka tjetër se nuk e ke prek me sot diun. Ajaxi edhe vetë specialistët e futbollit në botë i bëjnë pyetje çapo ndodh me futbollin. Çapo ndodh me futbollin? Futbolli me pak lek, çmend futbollin e miliardave. Siç është Ajaxi. Atëherë, Ajaxi ka në katër shtete të botës, do të dalë të kontratat. Do të dalë të kontratat. Ajaxi është në klubet më të pasur në anë botë, Pirro. Ajaxi ka kthyer në biznes, ka strategji me marrë sportista, me i rrit, me i çuar deri në moshën 19, 20, 21 vjeç, edhe i kalon në për klubet. Do të dalë kampion në Evropë. Atëherë, Ajaxi është përqendruar në katër shtete. Në katër shtete si kanë tradita futbollit. Edhe atje shkon e përzgjidh talentat, edhe i afron te Ajaxi. Deri në moshën 19, 21, 22. Nuk ka se i ka ato në Hollandes. Por, ka në Argentinë, kishte në Peru, jam habit, në vende dhe me thonë, në Venezuelë, në vende latine, edhe prej atje i afrote. Që si unë kishë me dorë, si edhe kjo Ajaxi, si ki në nërturë në Shkodër, që ki vu e më të malë, kishë me dorë, me kanë pjesë këtu në katër shteteve. Do të thonë Shkodra, Shqipëria me kanë pjesë këtu në katër shteteve. Kishim me pas çefun. A kupton? Noshta kishin investuar shumë për me kanë pjesë këtu ne, por e kena shumë vështirë. Inshallah shkojmë aty. Por Ajaxi i merr atje, i merr me pak lek atje noshta. Se janë edhe vende të varfëna, edhe i merr me pak lek. Por ama, tonta sportista çarkullojnë edhe përfundojnë në miliona euro. Përfitimet e Ajaxi, jo një e dy. Por i ke tash 4-5 lojtarë të Ajaxit si shkojnë vlera 400 milionë euro. Prej Ajaxit sotu. Kurse te vllaznia, kena kanë edhe privat, kena kanë Pirro. Sa e zgjata ndoshta i ti, kena kanë edhe privat, kena kanë. Ndërhyjet e prindve janë më të ndryshme. Kta harrojnë se sporti thotë se është biznes, është lek. Këtë harrojnë. Atëherë, ka pas për atë në prind si ndoshta në atë kohë kena pat me shit në 3 lojtarë mas josha gabim. Edhe ju kishin buka i vlerëna, dekon në 100 euro për se cilin për e të në fleshin të lojtarë cilësorë. Nështë ata kishin një etiket tjetër, ata si që ashtiti 100 euro, ata nështë ata mund përfunoshin 10 milion euro. Ta kishin një etiket të Ajaxit për shamo, si ashtë Ajax, ose 15 milion euro. Si ishin nivele edhe faktikisht kanë lujt, edhe kanë lujt deri sot kanë pas karierë gjatë
në klubet e Evropës, në është ajo në klubet më të mira, por klubet nivellit mirë kanë lujtë. Edhe doshin me marrë lojtarët pa asilek. Doshin me marrë, jema ta vonsha, kja është diçka tjetër, sot është biznes. Kjo është kapitalizm, dihet. Kështu si edhe te vllaznia ata si pretendojnë sot. Edhe për këtë nuk ishem i benin. Si thot, për çfarë mos me marrë lek vllaznia? Vllaznia si shpesh përdoret, edhe përdoret, duhet me hekbile ka herë ka i term. Se nuk janë të në porët e tatim paguzve, ata si investohen të vllaznia. Jo, e më falë, tamaraj. Atëherë, unë t'japë një diçka. Këllunis, për shamo, par vjetë, janë marrë 70.000 euro. 70.000, po, 70.000 euro, fix. E drejt televizive, janë 60.000 euro. Reklama, atjere, atjere. Kështu si na, do në milon ka herë në gjyra politike. Bojë mirë dhe t'i banë mirë, si thu ka herë, nuk ashtë eksoj, as eksoj. Eksoj, sporti është edhe i të majtëve, edhe i djallëve. Është edhe i pësës, edhe i pëdës. Edhe i lëshëkës, i tonë partive. Pse është vetë sporti e arti, nuk kanë gjyra. Por, duhet t'i hekëm ka herë, edhe nuk duhet t'i bojmë, nuk duhet t'i politizojmë gjanat, si tojmë, si bashkia, ose sporti, majtë vetëm me pare të të tim paguzve. Nuk janë, këta janë pare, këta janë pare, të fituara prej këtën e sportistave. Para se të diskutoj, Beni, pse nuk janë të taksa paguzve, kontratat, argjimet, gjithat vlasnit, ku t'janë? Atëherë, një sportist, ja, pare të tim paguzve, janë ata pare, pare të tim paguzve, si pagun biznesi, si shpagujën. Kurse, ata pare si arktohen për ekipit, janë pare të tëne. Ashtë pare sportet e, e ka fitu vetë me djerës, e kanë fitu ata sportista, hargjohet për atë, po për ata sportista. Kurse, pare të tim paguzve, janë pare si kanë pagu atë biznesi i vogël e i malë bashkë. Të dyja bashkë, edhe arktohen aty. Ata nuk janë pare, nuk dhëtë normal si mund për ekonomat atë pare. Por ama, nuk mund të tëjmë si ekipi futbolit vaznia, ose ekipi basketbolit, ose cili do për e sporteve, janë tanë pare të atëm paguzve. Nuk janë. Mund tjenë noshta, nuk kam hymë me bilancën e sakë, por mund tjenë 50-50. A veri? Se pare të futbolit, edhe herë, si ta dina tanë, pare të futbolit, nuk mund të qëjmë në me investu në rrugë. Ata mund të investojmë në sport, por jo në rrugë, ose në shkolla, ose dikun tjetër. Po jo në sport me me dështi, se ka 5 vjetë që po dështu dhe është e falimentume, vlaznia. Piro, edhe unë jam, Piro, unë e kam shprehe dhe thamë që unë mundohë me kënë gjithmoni sakt, edhe i drejt, i sakt edhe i drejt, edhe i drejt. Sa ma shumë, sa më shumë, si të mahet ekipi i futbolit në ndrejtimin e vllaznisë, edhe më keq mund të shkojë. E bashkisë edhe më keq mund të shkojë. Okej. Kjo është. Absolutisht jam dakord me PSA parashtori zoti Amuli, absolutisht. Unë vetëm thjesht doja me nënvizu këtë fakt. E para, nëse një lojtar transferohet në kushtet e kartonit të cilën e marrë vllaznia drejtu me nga bashkia, drejtusit e bashkis, me njëherë para gjykohen nësë ata hynë negociata. Pra, gjatë transferimit, potenciali është negociata. Pra, ti mund të arrish një vlerë matë male, ose mund të japish një vlerë matë vogël, kur ti dhe me transferu një lojtar. Një administratori i vllaznis drejtu me nga bashkia nuk e ka këtë forcë. Sepse ai më herë do të paraqyqohet e shiti lirë ose e shiti shtrejt. Përmendimin tim, unë delegohen, unë delegohen, unë delegohen, është e vërtetë. Unë delegohen lidhje me ajoksin, blen përgjegjësi, janë komisionet të veçanta për çfarë stafi teknik. Vlerëson, e vlerëson, e peshon. Atëherë ai ka vënë vlerë të madhe, vlerë të vogël, ai atëherë mbahet. Por ama është diçka, i maja, pa thamë kështu. E ka stafin teknik mërën, nëse e ka vlerësu pak, është domi si i ka sjellë sportit ai. Nëse e ka vlerësu sa duhet, është për të mirën prap të ekipit. Nëse e ka marrë ma shumë, prap halalli qoftë. Atëherë, ti the dhe diçka tjetër që është shumë rëndësishme, Ajaxi blenë lojtarë dhe i përpunën dhe i banë dhe ishë. I rritë vetë. A mund të bëjnë vllaznia në ndrejtimin e bashkisë këtë gjë? E që bëna Ajaxi atje, nuk mund të bëjnë të kështë. Bashkia për vllaznin. Nuk është, bashkia deri të mosha 19 vjeç, deri të mosha 19 vjeçare, për mu ka notën 10. Dhe me thonë, ka notën 10, se është tash 4 vjetë, është në majët e superiores, për ekipin e 19 vjeçareve, është kampion. Edhe këta akademina, si janë në për Shqipni, janë 7-8,
janë 7, jo 7, po mund të jenë ndoshta 5 muaj ose 6 muaj si janë privat, edhe kjo akademi ka diftuesi jashtë monel se tonë të tjerë. Ne pikërisht për këtë po diskutojmë. Dhe mas mosh 19 vjeçare ka notën minus 10. Pra ne duhet largohet nga drejtimi. Unë njëmë të thonë dhe këtu ka notën 10. Mas kësoj, thëmë duhet me dojnë privat. Pse aty atëherë në rënë hesohet? Qinani, pytja a verit për akademin, për kalut e vlaznia. Absolut. 10 plus, tha, dhe i 90 amuli, minus 10 mas i kalut e vlaznia. Atëherë, unë 10 duhet e për prindve, letarve, tranjarve. Tek akademia, jo bashkisë. Ato punojnë me pasion për ëndrrën e tyre gjithë dhe prindrit po sakrifikojnë sepse bashkia nuk është se nuk merr para nga ato fëmijë, pasi gjithë paguajnë një kohë të caktuar parash dhe në fund fundit është pothuajse private. Po të ishte ashtu, do ishte falas dhe do i trajtohet vllaznia ato lojtarë. Por ku gjithë prind sakrifikojnë për fëmijën e tyre që ta ja plotësojnë atë ëndrrë dhe atë dëshirë që ata kanë. Nuk mendoj se bashkia mund të arrijë ndonjëherë një nivel të caktuar si sa Zoti Haveri për trajtimin e talenteve në një nivel që edhe ti reklamoj për ti shitur jashtë ose për ti transferuar në ekipe më prestigjioze. Të lutem, më lejot të jap një mendim të mirë fillimin. Ka 5 vjet që diskutohet Bashkia Vllaznia. Janë dy struktura të ndryshme. Bashkia Shkodrës, që në momentin që e ka marrë Vllaznin, ka meritën e saj që ka implementu të gjithë kërkesat e vllaznis për pare. E meta kryesore e vllaznis është tek administrimi. Vërtet bashkia cakton administratorin dhe drejtori teknik përcaktohet me konkurs, por asnjëherë nuk kam menuar dhe nuk është diskutuar çfarë bën të struktura të vllaznis. Pse menaxhohet kaq keq? Pse abuzohet me lekët e bashkisë? Por gjithmonë thot bashkia. Bashkia kryetaria. E kupton apo jo? Ne duhet të ndalemi. Po fal, s'kemi gjë me kryetaren. Lutem. Kemi në oficin. Në qoftë se ti i jep lekët, i kontrollon kush kon lekët? U dënoi një 2 për 5 vjet. U dënoi një administrator, u fut një në burg. Për lekët e argjuara kot, të më trego. Të më trego, më të trego. Ne nuk kemi me kryetare, kemi me institucionin që mbulon të lukëm, ky është koncepti. Në alen të bëjmë një analist. Jo, jo, po kjo është teme veçan, kjo më tregoti. Si shkem të lekët? Pikrisht, por nuk ka drejt, as kryetare e bashkis, as bashkia, as këshimi bashkiak, që ta denoj, ta fuzbër. Kush e denoj? Jon institucionet tjera të drejtsis për këtë problem. Ja, më falë, të gjemi që këbeni. Po, beni, të lutem, për të ndimuar temën. Ja, ja, pa, jo të temën të një cilëti. Unë e dua kryetaren, unë se dua kryetaren. Unë e dua këshillin, unë se dua këshillin. Diskutohet e curia e një ekipi, beni. Nuk flasim për kryetaren, flasim bashki, vllazni. Vllaznia është minus. S'ka lidhje fare me futbollin. Kjo është çip. Unë kam dëshirë që gjithmonë, kur diskutoj për sportin, ta lidh sportin me paranë. Sepse në të vërtetë na kena thonë që sporti është industri, sporti është para, sporti është fitim, dhe të gjithë këta njerëz të cilët kanë dorë sportin, natyrisht që kanë dorë të ardhmen, kanë dorë ekonominë e këtij vendi. Por nuk është këtë thjesht dhe nuk është e drejtë që ne të fokusohemi vetëm të rezultatet sportive. Për me pas ju një panoram të qartë se si shpenzohen lekt për sportin në Shkodër, unë po ju a bëj vetëm me dy fjalë. Nëse sot i bëjmë një skan në sportin në Shkodër, sot, konkretisht sot, me sa di unë, ekipi unë në mëllet i Vllaznis është pallë kampion për zonën e Veriut dhe do këtë një në eshje ose një play-off për titullin kampion kombëtar. Dhe mund të fitojnë kampion kombëtar, pra një rezultat i jashtëzakonshëm. Një. E dyta, në mos gabohem, vajzat e volejbollit, tret janë kampione të Shqipërisë. Në mos gabohem, në atletik jemi kampion. Në mos gabohem, ne kemi handbolli kampion. Ne kemi vajzat. Ne kemi të boksi i vajzave, një vajzë e cila është kampion e Europës, në mos gabohen. Espohy të tjera të tjera rezultatet të sporti. Dhe ku shpenzohen parat në Shkodër?
shpenzohen pikrisht tek këto rezultate, apo shpenzohen tek një ekip I cili gjithmonë diskuton mjetesen. Por kjo është një skan shumë I thjeshtë. Kur shof zotin Amuli, domethënë që unë kam shumë mik në studio, kam shumë shpresë që gjanat mund të ndryshojnë të ardhmen. Na dinë se zoti Amuli ka edhe një funksion tjetër dhe mund të ndryshojnë gjanat. Dhe pikërisht për këto ne I flasim këto gjëra hapur. Dhe di që ka vullnetin e dëshirin e të tona për mi ndryshuar gjanat. Ideja është e tillë pra që në të ardhmen ne nuk duhet vijojmë më me këtë model. Ky model është I dështuar. Në qovë se ne vetëm një vit fokusohen atë sporti, unë po ju a garantoj që rezultatet do t'jenë dy fish më të larta në ato që unë përmana. Ne mund kemi qysh vitin e parë, minimalisht 5 fusha të reja, një investim shumë më pak për të bashkis për klubin, për ekipin e parë të Vllaznis, dhe mund kemi 3 fishim ose 4 fishim të financimeve për pikërisht këto rezultate të ekipeve tjera, volejbol, basketbol, atletik e më radhë. Unë këte nuk e tham vetëm me hell një ide, pra, por kja është një rezultat I cili ne mund të aprovojmë, edhe unë mund të aprovojmë edhe në studio që kjo bëhet. Atëherë, pse vazhdojmë, pse vijojmë me modelin e gabum, me modelin e vjetër që investojmë para kotë të ekipi parë dhe të mos mështesim sportin dhe zhvillimin shkodër. Dhe këtu është momenti I publicitetit për të thyer në pjesën e tretë dhe të fundit këtu në Star Plus. Publicitet. Unique SHPK, kompani lider në tregun e ndërtimit shqiptar me eksperiencë 25 vjeçare, me objekte të ndërtuara sipas standardeve më të larta që shtrihen në të gjithë Shqipërinë. Prezanton kompleksin rezidencial turistik Delfin Resort në Shëngjin, Kume, në vit të parë prantetit. I konceptuar si një resort turistik me 5 yje, ofron më shumë se një apartament. Ju ofron mundësinë për të investuar në një projekt dinjitos me plan menaxhimi të zgjuar, që shlyen investimin tuaj brenda 12 viteve. Investoni në një apartament duke mos bërë asgjë tjetër dhe përfitoni deri në 6.881 euro në vit nga administrimi I garantuar I këtij kompleksi. Na kontaktoni në 067 60 515. Delfin Resort. Një investim I zgjuar për antetit. Themi në studio, vazhdo në rritmi. Regjia më nëzirë rezultatet e kësa jave për statistikë për ata që janë vënuar, që nuk e dim për shumë sa ka dalë Vllaznia këtë javë, ka fituar, ka humbur, ka barazuar. Endri? Beslidhja Vllaznia 1-1, Korabi Dinamo 0-1, ndërsa Zeni ka qenë pushim. Për grupin e mbijetesës, Burelli ka fituar në Evorës në shifa 1-0, Shënkolli përballë Iliris 4-1, Veleçiku ka qenë pushim. Renditja pasur rezultateve është e tillë. Në grupin kampion kryeson Vllaznia tashmë e dalur në Superligë me 38 pikë, Dinamo 26, Bestia 26, Ezeni 18 dhe Korabi po 18. Themi në studio, ja ku, javën që vjen Vllaznia ka pushim dhe ka vetëm një ndeshje për kaluar në finale me Bylisin. Matematikisht e ka siguru numërisht superiorën. Teshi, unë mendoj që duhet, mendoj, dhe ato duhet të kenë marrë masat, që Vllaznia të përgatitet për finalen e madhe, që të, pra ta festojmë 100 vjetorin që ne vazhdojmë ta quajmë 100 vjetor me trofen e kategorisë parë, dhe të marrin masat përsëri, të fuqizohet për përgatitjen në superiore, pasi superiore ka një punë të madhe. Okay. Por si do tjetë kjo? Vazhdojmë, pikërisht Lugji, mendimi nuk të ndërprem, por pikërisht për të dhëmë një mendim që të rrësë gjithë dhe jetë afer të vërtetës. Nuk them se unë them vërtetën, Gjota thot gjithë një të vërtetën, Beni thot gjithë një të vërtetën, jo. Mendimi jotë. Problemi është kështu. Pikërisht bashkia, lekët që jetë, kështë një kontrolon. Diskutohet bashkia, lekët që jetë. Asnjë donator tjetër, asnjë president tjetër që do vi nuk ka mundësi që të hedhë lekë sa ka hedhë bashkia.
Problemi është tek menaxhimi. Këtë duhet të trajtojmë. Jo, totalisht edhe këtu je gabim. Nuk e paraqyjon. Ne paraqyjojmë, asnjë nuk do hedhi, asnjë nuk do bëhet si Messi. Kur erdhi Maradona, nuk e mendum që lindi Messi. Do iki Messi, nuk e mendum që do vinë tjetër. Ka një koncept të cilin na ka rrënjos të 7 vite ky menaxhim i ekipit parë të Vllaznisë. Që Vllaznia duhet vetëm të shpenzojë dhe të mos fitojë. Kjo është kulmi. Pra, shiko se çfarë mentalitetit ka sjell. Ideja është e tillë që ne prandaj thamë folëm për akademinë, për ndërtimin që i ka bërë Zoti Fushaj me radhë, pikërisht për me nënvizu faktin që sporti duhet të jetë një industri fitimprurëse, pra që të sjellë rezultate. Dhe pse nuk investojnë privatet kur ka rezultate? Kush e tha këtë? Në mënyrë kategorike, privatet investojnë, sepse ata shohin të ardhmen mbrapa. Nëse ju më keni ndjek rradhën e kaluame, unë kam thënë këtë që detyra një presidentit, një administratorit, është me rrit vlerën klubit. Pra, automatikisht, rritja e vlerës klubit, ku shkon? Te fitimet që sigurohen, te fitimet që akumulohen. Prandaj, kjo duhet të jetë filozofia. Ne po flasim për një privatizim të Vllaznisë pikërisht për me sjell një frym të re, me sjell një filozofi të re drejtimit. Jo thjesht, hajde se po ja japim një privatit edhe kaq marrë dhe Vllaznia vazhdimisht shpenzoj. Filozofia e këtyre 7 vjetë që i theti është menaxhimi. Dhe me thonë, menaxhimi, sepse në krye të këti menaxhimi kanë kënë administrator, drejtor teknik, provincial, amator, pa aftë, korruptum, edhe ka përfundu Vllaznia. Nga erdhën këta? Nga erdhën nga një privat me një emër, apo erdhën nga godina e bashkisë? Nga erdhën këta? Ka problem privat i ashtu. Ja, një sekund, nga erdhën, më falë më ta të një të bashkisë, nga erdhën? Nga erdhën, ku që e mëjë? Më takojnë shpesh me bo... Një vetëm të shakash, më ke një përgjigje. Këj keq menaxhim që ne kemi diskutuar, kështë e bërë privatja për shtetit. Më takojnë me bo shpesh avokatin, si nuk kam qef në orta ka herë me bo avokatin, pa më duhet me bo avokatin. Jo, jemi në prokuror që t'japim fjallet se që s'ta hapim menzi, nuk flet do të që avokat. Nuk kam qef me bo ka herë, po më duhet me bo ka herë. Atëherë, unë ju përmandi ka herë disa lojtarë të mirë të Evropës, në orta lojtarë të matë mirë në botë, si kanë shku me kohat 200-200 milion euro. E kujtoni ju Neymarin, e blevi Barcelona në atë kohë 95 milion euro, ma sosha i ka bumë, e majti 8 mujë në stëllë. A di që ta më thanë? Kush u paraqyqu atë? Kishte menaxhera si Barcelona, kishte staf teknik kes Barcelona, kishte administrator kes Barcelona. Si thoni ju? Coutinho, Dembélé, se e di se je gazetarë dhe i përket edhe njëftën me në përmendje të fundit. Nuk duhet të përqendrohemi në këtë pikë. Na bashkin duhet ta bini se ekipin e futbollit Vllaznia ta kalojnë privat. Të kes menaxhimi prej akademisë, bashkia ka mundësi me arritu shumë më shumë lekë. Nuk jam me këtë si tha Zoti Qinori, ka mundësi shumë me arritu shumë më shumë lekë. Jo, kjo është më vërtet. Nuk është thjesht merita e 4-5 trajnerave, se trajnera ka shumë trek. Shkodra ka shumë trajnera Shkodra në trek. Por ja unë kuptova, por na unë flas gjithmonë, unë di se çdo gjë privat ecë më mirë se shtet. Edhe derisa di këtë, edhe unë jam i bindur plotësisht se çdo gjë privat është më mirë se sa shtet. Pse nuk bëhet? Pse? Ka shumë gjëra se mundesh me thonë ti se pse. Se nuk ka shkolla edhe më ofru një ekipit sportit. Ai gazetari, ai kolegu ja si tha parë nga Kavaja, e ka kollaj me i thonë Walter Fush si merr ekipin e futbollit ose mua personalisht. Një gjëmë, vë një emër tjetër. Iksit. Po nga bashkia do ti. Po, fal, po duhet ti kët. Por ai biznesmen si i afrohet një ekipit të futbollit, kushdo që oftë, duhet të jetë me kam tokë edhe duhet të ketë biznes të sofistikum. Duhet të kenë biznes të sofistikum edhe të jenë të ardhët dhe të mjaftushme për me dejtu një ekip të futbollit, për me menaxhu, për me shpenzu, për ajtë sa ka nevoj. Kurse të pjesa asaj si të ka humaja ideja si, ka 7 vjetë si ja hupë mentaliteti, Ka shumë ekipe, si Noshta, janë Noshta me histori edhe ma dhjetë se Vllaznia, edhe nuk kanë arritë me dojnë kampion, por rrinë në ngjysën e tabelës. Edhe ekipet e Evropës, si rrinë në ngjysën e tabelës, si kanë shikushmëri shumë të male, për i mënë kanë të arruna prej biletave,
Po ju mungojnë ata milionat e mëdha që i marrin prej UEFA-s. Gjota, unë kam një pytje të drejt për drejt për ty se Gjyqi e ke ekspertizën për këtë pytje. Kënë Shqipni për shamull, kënë Shqipni, përjashtoj Shkodrën, pa përjashtojmë Shkodrën. Tanë ekipet janë e presidenta. Tanë ekipet luftojnë për tërvanet e para edhe për medal me fitu kupën e Republikës. Pse? Nëse nuk fiton, nuk del kampion, vend 2, vend 3, nuk fiton kupën, komplet shpenzimet ty të kanë raposht. Dhe me thonë, e ke me humje, nuk është kajtë e thjeshtë. Gjoda, Gjoda, si nuk duhet të parajgjikojmë, por, ama, me tradita si ka Vllaznia, Shkodra, me futbol, edhe në shumë sportet tjera, ne na duket gjatë, edhe na duket humnerë, faktikisht, me kanë Vllaznia, jo në vend fundit, e në kategorit 2, por me kanë edhe në vend 3, në shumë prej në shumë ke pranë. Vetëm një pytje që të mos të harroj, sepse unë e di se ti mund është me mëlla një përgjigje krejtësa. Për vitin e arshëm, është miratu një vendim të Këshillit Bashkiak. 55 milion në mos gabohem bashkia, pra do të financojnë klubin e futbolit Vllaznia, dhe 30 milion, 30 osa milion, nuk e di, po dikun të 90 milion që i po themin e, në total të reja, do të ketë budget për klubin e futbolit Vllaznia. Tashti, supozojmë se kënë 90 milion do tjetë i mjaftushem për me najtë në mesin e tabelës për vitin e arshëm. Pra do blejnë lojtare, bla, bla, e do të amenagjojnë. Pytja jeme e drejt për ty dhe kisha do është vetëm një shifër. Nëse do të menagjohesh nga një privat, sa do t'i ishte vlera e bugjetit për vitin e arshëm, nëse bashkia ka 95 milion? Nivelli sportin në Shqipni... Ja, vetëm një përgjigje. Por... Kludem. Me do është, bëni, bëni. Shumë. Edhe në Shqipni, si mos eksperiencë tamë. Në një pare i dytë, bëni, i dan 900 dhe 1 milion euro. 900 dhe 1 milion euro. Të shumë në thosh mesi tabelës. Mesi tabelës. Mesi tabelës, atëherë... Sa mundoj? 400.000, 500.000. Pra, do të thotë që në qovë se ne 400.000, 450.000, 500.000, po e konvertojmë në një vlerë lekut, po e konvertojmë në një vlerë lekut, atëherë do të thotë që janë gjithsej rrëth 60 milion lektreja që duhen bërë një vlazdi të menagjumë nga një privat, për me që nërru në mesin e tabelës. Dhe ne shpenzojmë 900 milion, për me kemë fundë i tabelës edhe me rëmë këtë këtë këtë. Se diskutojmë shpesh, në është edhe në studio, edhe jashtë studios, kërë është përfitimi exakt që ka bashkia Shkodrë, ma transferimi një privatit. Dhe të 30 milion lektreja që mund kursehen, mund ekipi i Vllaznis mund të investojë edhe një 10 ekipe tjera kampion për volejbollit, atletikës, basketbollit e bla bla bla. E kena diskutuar edhe prej afër disa herë këtë muhabet edhe bashkë. Edhe kena hek një paralele prej këtu në spoj me Atletikun e Bilbaos. Është e vetëm i vend ekip në Evropë, që ka futbol, super futbol, edhe ju banë kashri edhe kepik ekipeve matë maja të Evropës. Barcelonës, Ravalit, Sevilljës, Atletiku, Madridit, Valencijës, e këtëne, edhe rrinë gjithmonë në gjysë tabelës, nuk blenë asë një lojtarë. Vështë një lojtarë vëmës. Po, dhe më thonë, me ju bua klubeve, si kanë mi 1 miliard euro budget në vjetë, a ju banë kërshilek. Kështë, pra, ti thunë me drejtë, që në qofë do të marrin Shkodran, që nuk do tjetë ma 60 milion, që do tjetë në ofë të 30 milion, për me metë njëti në edhe. Edhe unë kam kërku personalisht, jo sot, po ka shumë kopër para, komplet lojtarëve, si janë që i shifën, moshat e reja, si dhe mas 18, 19, të në lojtarë, se këtja është e ardhëmja, gjithmonë, 30 janë e ardhëmja, në një edhe 17, minimalja 35 jetë të jenë në kontrata në logën e Vllaznis, në fjeve në Vllaznis. Shtu i kanë kontrata, 3 plus 2 gjithë. A ty t'jenë, a ty t'jenë. Edhe, por, me këtë nivel, prapë, në këna diskutu disa herë, ju kam thonë edhe vjetë, edhe për vjetë, edhe vazhdimisht, Vllaznia duhet bazohet të akademia. Vllaznia duhet bazohet të akademia. Kërkun tjetër, vetëm aty, në nuk kena nevoj me ble lojtarë. Në nuk kena të pretendu në me medal në Champions, medal kampion në Champions, me kalu grupet. Ti jetu pretendu i herë për i herë, mu në rritë, më falë, i sukon, na mundona, por na i herë në rratë, por do të dalim
për me dashme me arrit shkot, I herë duhet me shku mesin e tabelës I herë. Si mjetë, a dolin prej kategorisë 2, kategorisë superiore, prej jo aste superiore, duhet me shku si mjetë, duhet me shku të mesi tabelës I herë. Vitin e arshur më I mujtë më I afru me pretendu. Atëherë, nëse ti dhe me gëshëtu mirë ekipin, gjithmonë duhet mu bazu të I ta djemë të ri, edhe këtëre me ju besu këtë në djemë të ri. Se këta kanë dëshirë me lujtë. Ta I vretë fanela. Gjotë, më kamim shumë të ori, por duhet të ketë mentalitetin e byllësit. Që në finale me Vllaznin, mund të shkatrohet Vllaznia dhe pasaj do të fillojmë të ulurim. Ne po themi për një Vllazni pretendente në koncept, se dhe sot po të luhet Vllaznia Brazili, unë do vija për Vllaznin. Kopriku, Gjermania do vija për Koprikun. Pra s'ka skuadrë që pregatitet për të hy, për të umbur, s'ka skuadrë në një sezon që të pregatitet që do dalë e shtata, nuk do jem e teta se e nënda jem fund. Fjali e fundit se është mbyllet emisionit. Mendoj që drejtuesat e Akademisë Shkodrës duhet ketë një filozofi më të qartë, shkencore, për problemin e talentëve të reja. Nërsa, për problemin e privatizimit të Vllaznisë, do bëj thirrje publike, me qenë se deri tash nuk I harfur asnjë donator Vllaznisë. Walter Fuchs, Agron Qels, Gjoda Mulit, do t'ju lutëm shumë, është ftesë publike që kërkone marrjen e Vllaznisë në patronazhin tuaj. Përsëri je I vonuar. Walter Fusha zyrtarisht e ka bërë ftesën dhe ky burri këtu që quhet Gjoda Muli e mbështet. Ti më trego te bashkia të më tregoj sa kushton një aksion. Sa bën këtë, ndërsa fjalët për të qenë avokat apo prokuror mund të jenë një emision tjetër. Falenderoj që ishe me ne sot. A mundem Jaku? Unë ndeshe me prek pak pjesin e akademisë dhe të kjo ketë pak në fund të unan mëta. Unan mëta të shësa vite kampion, unan mëta këto djemë talenta, por me qënë një gjova dhe nga qinari, këto paguaj një tarif në këte akademi. Pse mos gjenet një mënyrë që si në gjdo institucion arsimor, ekselendat dohen stimulohen, gjenet njëra stimulimit, këshu që Këto djemë, kryesisht, kjo ekip kampion I unan mëtës, pëse mos të ishin tarifat totalisht, të stimulon dhe t'jenë më të gatshëm për Vllaznin e Madhe. Falenderoj. Sinari? Për të vijuar, duat të vijoj atë që tha Zoti Haveri, që parë që... Për ta përfunduar. Dhe për ta përfunduar, po tjetër, bugjeti Vllaznis 950 milion lek, për vitin tjetër, të garantoj, laqi dhe Dhe UTA ka 1/3 e këti bugjeti dhe janë në 4-5 vendet e para prej sa e sa vitësht. Ndërsa ne kemi luftuar për mbjetesë. Tu është një keq menaxhim I theksuar I ekipit. Se kush e ka bërë, se kush është fajtor, a I duhet gjehet, ose është aty brenda dhe nuk e tregojnë. Për të vijuar këtu, të pjesë akademisë nuk ka bashkëpunim midis drejtuesve të akademisë dhe drejtuesve të lartë Vllaznisë si administratorit, por ashtu edhe drejtorit teknik e ngjin Ferhat Turkut, që zvën këtë sezon. Pra, duhet këtë një frymë më tepër për bashkëpunimit që këta djelmosha, për derisa I vlerësoni edhe kombëtarja Shqipërisë dhe janë pjesë e kombëtarjes së Shqipërisë, 5-6 prej tyre, po ashtu edhe pjesë e Akademisë së Zotit Haveri që janë të ftuar së fundmi edhe në një miqësore në Paris, për ballkatarët që do luhet me datën 15 maj, pse kur I vlerëson Shqipëria, nuk I vlerëson Vllaznia është pak e çuditshme. Duhet lënë vetëm një fjali, Qinari, pikërisht të gjitha drejtusit, avokatit, aji arkitekti Vllaznisë këti Turkut? Absolutisht që jo. A me nërë kishë me nësot? A veri? Shpresoj që vetëm... Pa me buzjeshi, këtë japim një... Dicka duhet të nërëshoj? 10% të kemi trokit sonte për të nërëshu me dalitetin, uroj që Vllaznia 2019-2020 tjetë privat. Uroj që ne të kemi sa më shumë rezultate sportive me 2019-2020 edhe me sportet e tjera dhe më shumë financim për sportet e tjera se sa për ekipin e parë. Do të uroja që ekipi jotë të t'ingjaj ati Ajaxit real, me gjithë nuk është emri. Nuk është emri. Është diçka tjetër, ashtu si dhe Jaku, ndoshta nuk është kampion, për është një edukim për balë rezultati teknik. Dhe gjithë e pranojmë Gjoda Muli, edhe kryetari I bashkisë, presidenti aktual e pranoi që ne do ta nxjerrim tani Vllaznin në privat e të tjera. Shpreson
sepse fëmia lind jo 7 muaj, se 7 anik, 8 nuk lind i vdekur, lind 9. Sezoni i ardhshëm, duke filluar që nesër, unë do të quaja e vonuar, Vllaznia do të jetë private? Unë do të kishe pas dëshirë si sezoni i ardhshëm, Vllaznia më fillu privat. Unë me të nëmë mundësit e mija, ku të mecim fjalla, unë do të më shojë asoj pikë si Vllaznia të kalojnë privat. Falenderoj që lëve nga punët e tënde. Daljen në superiore, jo vetëm në superiore, por të pakten, në bine edhe një kup, një kampionat, një titull kampion edhe në seri në A, i urej suksese edhe në finalen kur t'jen, i shala vjen me kampionat në Shkodër dhe në kampion. Falenderoj veçanërisht sepse gjenë kohën edhe për ne dhe për ata që në ndjekin, se je pak sportiv, jo pak, po shumë sportiv, ndërsa të tjere do t'jurojnë të bëshin më ekonomista, ata që kanë në dorë shifrat, që mos lëvizet, jam dakord tani me Qinarin, që me një shumë kaq, është mbijetes. Menaxhimi është pika më delikate që ne do të vazhdojmë klasit. Të jashtë shumë janë parashiku me stadion edhe borxhe, Pirro, të shumë bën një diga mirë të sakt me stadion 85 milion, duke thë. Janë borxhe, nuk janë borxhe sportistash, por janë në borxhe hin edhe sigurimet shoqënore, në borxhe hin edhe pagesat e pagës, në borxhe hin edhe pagesat e energjive elektrike, ta na dalin prej aty në... Por, gjikush e ka kthyer ligjit dhe duhet të dënohet penalisht, sepse një punonjës i vetëm, duhet i si pagur sigurimet shoqërore. Nuk dënohet penalisht me ligj, por pagun ka më vanesë, për vonesën e pagesës, se nuk ka lyj si të ashtu. Janë kompromise si bëhen në mes shëove, në mes shëpëkëve, me të ati mortë, nuk ka dakord, është një temë që si këta mas marrë, mas kalëve, mas bona ka që ekstremista ndihë me... Jo ekstremista, po të vërtetën do të temi me zët lartë edhe me zët ullet, po vërtetën mbetet e vërtet. Nuk mund të ulluritet, nuk mund të premtohet, nuk mund të thua qëfar të duash, në shohim një realitet. Vllaznia po bën hapin e parë, privat, për filluar pastaj të cilësia, për filluar të imitosh Korçën, ku se ne fërkojmë duart, Shqyr Korça u dënua, që ishte ekipi më cilësor, më rezultativ, më euro. Një ekip që e ndryshoj mentalitetin në sajtë e një privati në bashkëpunim me bashkinë e Korçës, në sajtë të Tiranës që totalisht kryetari bashkisë do ja kaloi aksionet privatit. Tirana do jetë ekipi parë privat totalisht. Të du të apimin e Shkodranët, ju falenderoj që ishit me ne, mos ngeli penglu, që më thush pas taj më të prejë. Qa do të thush? Vetëm dhe gjithë qka të mëndëshur. Urdra. Do të thëmë të... Ja i sekund, ta të digjoj. Në një emision tjetër, do të sjell koordinatorin e edukimit e Akademisë Dinamo Zagrebit. Të sjellin eksperiencen e dinizme vërë, ashtu që qështëta, edhe Amuli, edhe Gjoda gjithë, dhe më dhenë se sa shqitje, sa përfitime kanë nga talentet e reja Dinamo Zagrebit. Dhe do bindesh pastaj që të thëtë menagjimi. Jo, unë bindem fare, këtë qoja e jërë të bashkia, atje të këshilit, të kërkretarja, të bindi ata, së unë jam i bindur. Unë të thash, do t'i themë më falë qovë se Vllaznia del kampion e Evropës. Unë nuk e besoj. Do t'i themë më falë që në qovë se Vllaznia do them që do t'a mundi Bylis, do t'i them më falë që se Vllaznia vistoj, se unë jam për atë. Lafet i merë era, ajo që mbetet është puna. Fjellie Furnit, Amuli? Mund t'a bëj një orim, do t'a bëj një orim po atjetër, me gjithë se jam në emision direkt edhe në rubrikë sportive, unë nuk mund të rri po ajoru gjithë besimtarët musliman, për mujnë e Ramazanit, a i gjerin të leshtë, zote i një moftë. Falenderoj dhe për këtë. Kujtes dhe kemi ardhën në fundin e emisionit tonë të sotën, Gjok Veca e Marvin Maka, Denis Vukatana në studio qëndrore, Artur Demir Drabeja, Luiq Ujkaj, Juli Vuka, me përgjegjës Ergjan Mustafa në studio në transmitimit, grafikët dhe montaj Gjiblerta Kajoshaj, IT në Star Plus Terence Pepa, kërredaktor Senat Nikshishi, drejtor Arti Otit, ata që nga digjuan, që nuk janë dhe akord me ne, ne i respektojmë, ne duham që Vllaznia të eci, këtë televizion nuk është thjesht lokal, është televizion, apni numërin 66, në digital satelit dëgjohet në gjithë botën, dhe ne diskutojmë se duam Vllaznin më shumë se jetën tonë, por kjo nuk të thotë vetëm lavdrime, sheqer, por edhe ilaçe, Vllaznia nuk duam që të jetë në gjendje shoku në operim, natën.